Kjo foshnjë lindi me një gjendje të rrallë, pothuajse patru. Megjithatë, ai ka sfiduar pritshmëritë dhe ka treguar përmirësime të konsiderueshme. Gjendja e tij aktuale do t'ju lërë në lot. Michelle dhe Rob ishin një çift i mrekullueshëm që kishin pritur me padurim një shtim të ri në familjen e tyre për disa vjet. Udhëtimi i tyre drejt prindërimit ishte i mbushur me shpresë të madh, por me kalimin e kohës, ata filluan të humbin shpresat që gruaja do të ngelte shtatzën. Një ditë fati më në fund u buzëqeshi dhe mjeku i tyre i familjes zbuloi lamin më të mirë të mundshëm. Michelle ishte disa javë shtatzën. Prindërit në pritje u zhytën shpejt në eksitimin e udhëtimit të tyre të ri. Megjithatë, gjithçka ndryshoi kur ata shkuan për një ekzaminim me ultratingull. Si pjesë e përpjekjeve të tyre për të siguruar një shtatzani të shëndetshme, çifti caktoi një ekografi për të kontrolluar zhvillimin e foshnjës dhe nëse ishte mundur për të përcaktuar gjininë. Kjo procedurë zakonisht, një moment historik emocionues për prindërit në pritje, mori një kthes të papritur për Rob dhe Michelle. Gjatë skanimit, radiologu vuri re diçka që nuk shkonte me fetusin. Gëzimi në dhomë la shpejt vendin e shqetësimit pasi radiologu vuri re se koka rreth trurit nuk dukej se po zhvillohej mirë. Në pamundësi për të dhënë një diagnozë përfundimtare për shkak të fazës së hershme të zhvillimit të fetusit, radiologu ndau lajmi shqetësues me çiftin e shqetësuar. Ai shpjegoi se zhvillimi i kokës duke jo normal, por theksoi nevojën për më shumë saktësi dhe konfirmim. Për të pasur një pamje më të qartë, ai ricaktoi një takim tjetër për disa javë më vonë, kur ekografia mund të tregonte më qartë defektet e mundshme dhe foshnja do të ishte rritur pak më shumë. Të shqetësuar thellësisht, por të vendosur për të qëndruar optimist, Rob dhe Michelle u ngjitën pas shpresës duke mbështetur njëri tjetrin gjatë pasigurisë dhe duke u lutur për shëndetin e foshnjës së tyre, ndërsa prisnin skanimin e radhës. Në datën e duhur për ekografin, radiologu dhe mjekët vazhduan me skanimin dhe u konfirmua frika e tyre më e madhe. Nga përvoja e tyre shumë vjeçare, ata e dinin se ajo që sapo kishin parë ishte një gjendje shumë e rrallë, pa shërim dhe një prognozë shumë fatale. Pacientët me këtë gjendje dihej se kishin një jetëgjatësi shumë të shkurtër. Kur Michelle dhe Rob nuk mund të mbanin më lotët e tyre, ata i kërkuan mjeku të shpjegonte se çfarë nuk shkonte me fëmijën e tyre. Me një pëshëretim të rëndë, doktori ia shpjegoi situatën çiftit. Fetusi kishte një gjendje të rrallë të trurit, ku truri i tij nuk arriti të rritej për shkak të një gjendje mjekësore. Kjo do të thoshte se kishte shumë lëngje në trurin e tij që parandalonin zhvillimin normal. Lajmi la Michelin dhe Bobin të dërmuar, por i priste edhe më shumë. Mjeku sugjeroi butësisht se mund të ishte më mirë të mendonin për ndërprerjen e shtatzanisë, pasi ata nuk prisnin që fëmia të jetonte deri në një javë pas lindjes. Kjo këshill që synonte t'i shpëtonte nga dhimbjet, ndihej si një goditje tërmuese. Rob dhe Michelle kishin pritur me vite për të bërë fëmijë, dhe tani që mrekullia e tyre më në fund kishte ndodhur, atyre u thuaj se do të duhej të ishin dorë. Në atë moment, bota e tyre u sheh. Gëzimi që kishin ndier pasi mësuan për shtatzaninë e Michelle u zëvendësua tani me trishtim të thellë. Fjalët e mjekut për abortin ligjor të fëmijës u bërë një ho në mendjet e tyre. Megjithatë, pavarësisht rekomandimit, Michelle mori një vendim që i befasoi të gjithë. Ajo vendosi ta mbante foshnjën derisa ai të lindte. Ajo nuk e dinte se kjo zgjedhje do të ndryshonte përgjithmonë jetën e tyre. Sipas mjekëve, foshnja kishte më pak se 2% të trurit të tij në zhvillim, dhe ata parashikuan se ai do të mbijetonte vetëm disa ditë pas lindjes. Ndërsa prisnin ardhjen e foshnjës së tyre, Michelle dhe Rob gjithashtu me trishtim bën përgatitjet e funeralit. Zemrat e tyre ishin të rënduara nga pikëllimi, megjithatë një copës shpresë dhe dashurie për fëmijën e tyre të palindur i mbajti ata të ecnin përpara. Disa muaj më vonë, në mars 2012, Michelle shkoi në lindje, plotësisht e vetëdijshme se fëmia e tyre kishte pothuajse 0 shanse për të mbijetuar në lindje. Madje doktori i kishte vënë një njoftim, mos reanimoni, duke u përgatitur për më të keqen. Kur foshnja u lind, Michelle dhe Rob derdhën lot nga lumturia dhe trishtimi, duke krijuar një moment emocionues që i preku të gjithë në repart. Ata e quajtën fëmijën e tyre Noah Wall. Pavarësisht prognozës së zymt, Noah bëri të pamundurën dhe i befasoi të gjithë. Në vend që të vdiste menjëherë pas lindjes, siç kishin supozuar mjekët, ky hero i vogël vazhdoi të luftonte për jetën e tij. Megjithatë,
ekipi mjekësor i kërkoi familjes që të mos i shtrinte shpresat. Një qenie njerëzore patru është e destinuar të vdesë, pavarësisht se sa kohë lufton trupi i tij. Kështu çdo ditë që kalonte, Michelle dhe Rob e trajtonin çdo moment me Noah sikur të ishte i fundit. Megjithatë, diçka ishte e çuditshme. Ditët u shndërruan në javë dhe Noah jo vetëm që ishte ende gjallë, por gjithashtu shfaqte shenja zhvillimi. Kjo i habiti mjekët dhe studiuesit që nuk ishin parë kurrë diçka të tillë më parë. Ata i kërkuan familjes që të vazhdonin të kujdeseshin për këtë foshqë të mrekullueshme dhe Michelle dhe Rob nuk kishin nevojë ta dëgjonin dy herë. Ata ju përkushtuan zhvillimit të Noahs çdo ditë, duke e bërë çdo moment të vlefshëm. Në kohën kur Noah mbushi moshën 3 vjeç, ai e kishte lënë komunitetin mjekësor të shtangur, pasi mbijetoi aq gjatë. Por surprizat nuk u ndalën me kaq. Ajo që askush prej tyre nuk e kishte pritur, ishte që djali i vogël të shfaqte shenja të pafundme zhvillimi. Gjatë një skanimit të trurit të tij, pasi ai kishte jetuar shumë përtej periudhës së pritur, mjekët zbuluan diçka të mrekullueshme. Truri i Noahs ishte rritur në 80% të madhësisë së tij normale dhe ishte pothuajse plotësisht funksional. Kjo nuk ishte e gjitha. Noah po zhvillonte gjithashtu aftësitë e tij njohëse. Filloi të mësonte të fliste dhe të numëronte si çdo fëmijë tjetër. Ky përparim i mrekullueshëm mbushi Michelin dhe Robin me shpresën dhe gëzimin, duke dëshmuar se vendimi i tyre për të mbajtur Noan kishte çuar në një udhëtim të jashtëzakonshëm që u ndryshoi jetën. Gjendja e veçantë e Noahs për të lindur me vetëm 2% të trurit të tij dhe zhvillimi i tij mrekullueshëm filluan të magjepsin mjekët dhe studiuesit me famë botërore. Ata donin të studionin gjendjen e tij për të marrë më shumë informacion dhe për të trajtuar potencialisht raste të tjera të ngjashme të fëmijët në mbar botën. Historia e këtij djali të vogël u bë një fener shprese dhe kurioziteti në komunitetin mjekësor. Megjithatë, ndërsa Noah po tregonte shenja të pabesueshme dhe interesante të rimëkëmbjes dhe zhvillimit, kishte një çështje që hodhi hije mbi gëzimin. Gjendja e tij kishte shkaktuar dëmtime në palcën kurrizore, që do të thoshte se ai do të paralizohej për gjithë jetën. Ky lajm i trishtoi të gjithë ata që kishin brohoritur për të, veçanërisht prindërit e tij. Por një fëmijë paralizuar ishte 1000 herë më mirë se sa pa fëmijë, dhe ata u përshtatën shpejt me realitetin e ri. Michelle dhe Rob e përqafuan gjendjen e Noahs me mbështetje dhe përkushtim të palëkundur. Ata e donin djalin e tyre më mirë në karrocë se sa të mos e kishin pranë. Ai ishte një rast i rrallë dhe i jashtëzakonshëm që të kaloi çdo parashikim mjekësor. Noah sfidoi shanset dhe jetoi mbi moshën 6 vjeç, megjithëse mbeti paralizuar siç kishin spekuluar mjekët. Megjithatë, ndodhi diçka që kishte potencialin për të ndryshuar jetën e tij për gjithmonë. Michelle dhe Rob, duke shpresuar gjithmonë për një rrezë shprese në lidhje me paaftësinë e djalit të tyre për të ecur, u ndeshën me një term të quajtur trajnim radikal i trurit, veçanërisht një trajnim i quajtur neurofizik. Neurofizika është një kombinim i fizioterapisë dhe ushtrimeve njohëse, të krijuara për të ndihmuar njerëzit me aftësi të kufizuara kurrizore si Noah që të mësojnë të ecin. Fillimisht djali 6 vjeçar u konsiderua shumë i ri për të nisur programin për shkak të nivelit të lartë të përqendrimit të kërkuar. Megjithatë, prindërit e tij besuan në potencialin e tij dhe vendosën të vazhdonin me trajtimin. Për habin e tyre, Noah filloi të përgjigjej trajtimeve. Brenda pak ditësh, ai filloi të ngritej këmbët dhe të sillte drejt fytyrës, duke treguar se vërtet kishte një far kontrolli mbi muskujt e tij. Secili prej këtyre triumfeve të vogla u festua me dashuri dhe motivim të pamas nga prindërit e tij. Noah dhe familja e tij ndan çdo fitore, sado e vogël qoftë, duke përforcuar lidhjen dhe shpresën e tyre për të ardhmen. Sot ky luftëtar i vogël, i lindur patru, duket si çdo fëmijë tjetër me një vonesë zhvillimi. Mund të tingëllojë si një përshkrim i ashpër ose zhgënjyes, por për prindërit e tij është fitoria më e madhe që mund të ketë ndonjëherë fëmia e tyre i lindur patru. Noah pritej të vdiste menjëherë pas lindjes, por ja ku ishte, duke mësuar të fliste dhe të ecte si çdo fëmijë tjetër. Ai kurrë nuk do të arrinte pikën e tij në të njëjtën kohë me bashkëmoshatarët e tij, por ai ishte djali i tyre i vogël i çmuar, dhe ata e donin pa kushte. Aktualisht Noah ka një program të plotë ditor ushtrimesh, të cilat i kryen me zell, ndërsa përparon ngadalë në përpjekjet e tij për të ecur. Familja e tij mbetet e bindur se një ditë ai do të arrijë qëllimin e tij për të qenë plotësisht autonom.
Mbështetja e tyre pa lëkundur dhe elasticiteti jashtëzakonshëm i Noas vazhdojnë të frymëzojnë të gjithë rreth tyre. Ju faleminderit.